Mirë, zotëri, Faleminderit falimderit, emocionet. falimderit, falimderit për telefonatën. Mirë, shkojmë tek telefonata e radhës, alo, mirë mëngjes. Alo, më mëngjes. Mirë mëngjes, zotëri. Urime e përshëndetje për emisionin. Falimderit. Sa për pensionistat, unë të thëmë dy fjallë. Ata i mojtë shëndetit, e që është një gjëtë, e po është pak probleme në familjet e tyne. Ku të rritin pensionet e dhjoma pensionistat dhe shqiptorë, unë vazhletin. Talje, me një minutë, sot rrinë pushtet me këtë kjovë. Ata ju i zoti, si e nga bo gjysme në shqiptorëve i ko bo antikapot, me penaltin të unë, gjysme apasin jetë në gotë është në të janë pensionista. Këtë kush në Shqipëri mund të mësu ishte, kush mund të jenë ma? Si po pritet e burë në për të në botë. Sëtë në Greci, ne i kena bo bustin, Grekut, në Shqipëri, bëbës, ishkërë minisit. Ne myllin gati dhe ganën kajtë, folim për diasporën, refuzacion, vlezit tonë, djem tonë, vlajët, vlajem, nge si tu punua. Ata në tu punua të nditën e tu i egzite u lënit me karoca betoni e me betenira ndorë. Shkomu me dhe atletike, me dhe tuta, het kuse, het barra, het zeza, e ka shko me gjysë mos, sigurje, me bon zoja manifestim për atyne. Tur të vinë ati buri, se shushe presin së në Greci, e ka me për të në bota, se së përflasim Shqipëri. Unë me ndoj pensionistat i rujtë zoti, ata bura, shkojnë e t'ullin për kërë ministri se të rinë për ati idioti. Unë shem pensionist, po jem kundajt qasaj, unë e tjerë, kush e në gjallë, se kundajt pension bëjmë tonë. E t'ja blokojnë atë zyre, nuk folet për votë, po t'ja blokojnë zyren këjt, aty kërë ministrinë mos levizin, ose t'him grevoria, i rre me 8.000 lek, me 10.000 lek, me i gjelë deti, me i gjelë, sa ka Macedonia, veshë i gazetore, ti, e zamë, mos t'folin ku kush ma në botë, e rapor të veshë, jam i majtë unë, e majtë ti të thëmun, nga fshatin, se t'majtë i në dy e majtë e rapor të veshë, e ditë të në botë. Zoti kërëministër, sa janë pensionet në Greqi, sa janë pensionet në Itali, sa janë pensionet në Kosovë, sa janë pensionet në Macedoni, sa ka popë të Shqiptor, ose në këselizhën e pushkatimit e në pushkatet tonëve, ose në ebë drejten, sa kanë drejtat njërzohen, në pëtë për shtete që në rathojnë. Mje, e qarë. Në rrasën për i Amerikë, usë kena punë me Amerikën, Amerika s'ka bon mirë, në është e i Kosovë, e arrestoj të në ministrat e sa e koshu në hëvë. Ne boni një spak të që sështë se kothën lullë zimbosh as pak. Edhe njën nërë shëpajdite tjetën e arrestë e mazite. Mirë, falimderit, zëtri, falimderit. I përshmës popë në Shqiptar, a i burë do të apin të heshe, por në Shqipëri me në mjë e me kërë. Falimderit për telefonatën, falimderit për mendimin.